Sigurisht bashkohen me atë që për aq kohë ndalon lufta, nuk ka viktime dhe ky është lajm i mirë, sidomos pas pamjeve që kemi parë gjithë për genocidin që po ndodh. Mirë po më duket se humbet Hamasi nga i gjithë kjo negociat, humbet sepse Hamasi nëse liron pengjet, në fakt nuk ka asgjë për të mbajtur dorën Izraeli. Pra ata duke ditur që Hamasi ka rëmbyer pengje izraelite, qytetar izraelit, edhe kanë bërë bombardime të shfrenuara kudo ku kanë pasur mundësi në Gaza. Në qoftë se lirohen dhe pengjet, bombardimet nuk do të reshtin. Se Izraeli nuk do ngopet me faktin që ok, ju i morët pengjet tani i liruat, do vazhdojnë të bëjnë edhe më keq, dyshoj unë dhe shpresoj që jo, në fakt, se sa që kanë bërë deri tani. Nga ana tjetër, sigurisht që është jo proporcionale për mirë në këtë rast, në rastin e palestinezve, pse? Sepse ata lirojnë 50 pengje, si që është marveshja, dhe marrin në këmbim 150. 150 për cilve mbi 90% janë minus 18 vjeç. Dhe janë personat cilët nuk janë burgosur tani nga Izraeli. Janë fmi, në fakt, minus 18. Janë fmi të cilët janë arrestuar ndër vite, dhe disa prej tyre kanë mbush 16 vjeç, 17 vjeç në burg, si janë arrestuar që 12 vjeç, dhe me akuzën se i gjuajnë me gur ushtarëve izraelit, edhe marrin pjesë në protesta. Dhe vetëm shumë pak janë gra, që janë të paktën në listën që ka në dorë kabineti qeveritar për të liruar në këtë negociat. Tani të gjithë këta janë nga bregu perëndimor, nuk ka asnjë qytetar të Gazës aty, le të themi. Kështu që në këtë kuptim, Hamas po e bën gjithë këtë për të çliruar nga burgjet ata persona të cilët janë nga bregu perëndimor që janë fare qytetar të vet në kuptimin që ta kishte si interes të ngushtë që do marri luftëtarë dhe do t'i hedhë prapë në territor për të luftuar, po e bën këtë për fëmijët. Nga ana tjetër, e mira do të ishte sigurisht që të mos kishte fare pengje edhe gjitha ato postera që nxjerrin izraelitët të sillnin në shtëpi të realizoheshin sa më shpejt, mirëpo lufta e parashikon edhe që këta njerëz të mos kthehen në shtëpi. Ambasador, Reuters shkruante sot, procesi ishte i